Me xhupa të zinj, gjysmë shall të vendosur në fytyrë dhe kapele kanë qenë të maskuar tre persona që kanë rrëmbyer Jan Prengën mes ditën e 17 janarit në rrugën London në Kamës. Report televizion ka siguruar 4 foto. Nga videoja të cilën disponon policia e shtetit dhe prokuroria e cila ka zbardhur tashmë mekanizmin e rrëmbimit, ekzekutimit dhe më pas zhdukjes së trupit të 49-vjeçarit Jan Prenga. Si që shini në këtë foto, teksa ora shënon 12:33 minuta e 58 sekonda, data 17 janar, mjet i Foristradi përdorur në rrëmbim dhe dy mjetet e tjera furgon që u përdorën për të zhdukur trupin dhe rrobat e krimit ndodhen në bodrumin e resortit Golden, ndërsa kanë zbritur nga Foristrada rrëmbyesit. Në pamje dallohen 4 persona me xhupa të zinj dhe gjysmë shall në fytyrë kapele, ndërsa me ata është edhe një person me bluzë të bardhë vendosur pranë një tavoline me dorën e djathtë të ngritur sipër. Pak çaste më vonë, kur kamera shënon orën 12:34 minuta e 8 sekonda, dy persona rikthehen sërish në Foristradën ku dyshohet se është trupi i Jan Prengës, 49-vjeçarit. Një tjetër ka hypur mbi kabinën e furgonçinës me targ AA075DZ. Personi me bluzë të bardhë ndjek me shikimin lart një veprim, ndërsa dera pas me furgonit ku vendos trupi pa jetë i Prengës është e hapur. Kur ora shënon 12:43 minuta e 6 sekonda, tre persona me styre me xhupe kapele dhe personi me bluzë të bardhë që sipas grupit hetimor është Altin Hajri, afrohen tek dera e pas me Foristradës së rrëmbimit dhe kanë në duar të mbështjellë me një copë të bardhë diçka. Është apo jo ky momenti i trupit të pajetë Jan Prengës mbetet e paqartë, ndërsa pak çaste më vonë në një foto film të shkëputur nga video, ata duken të relaksuar dhe nisin të ndrojnë rrobat. Siç e shihni, dikush është zhveshur dhe ndron rrobat. Dikush del në pamje me kanotiere dhe dy persona qëndrojnë pranë njëri tjetrit me shikimin poshtë. Një tjetër është i ulur në bagazhin e Foristradës, ndërsa në total janë 5 persona. Këto janë disa nga momentet e shkëputura nga kamera numër 2 në bodrumin e resortit Golden, kamera e cila zbuloi edhe krimin makabër. Aktualisht ajo është sekuestruar si provë materiale, ndërsa ky filmim dhe veprimet aktive të personave tashmë të arrestuar, sipas hetuesve arrin në 20 minuta duke zhdukur gjurmët e krimit. Altin Hajri vazhdon të jetë në kërkim, ndërsa për 4 ditë mbushet një muaj nga ky krim. Trupi Jan Prengës nuk është gjetur dhe ai ra viktimë një konflikti për vjellje dhe më pas kthim kokainë në Londër, ku ishte përfshirë vëllai i tij, Astrid Prenga.